shkruan Ylli Pata. Fulturën e Sali Berishës e njohin si Partinë Demokratike, vetëm mbështetësit mediatik të doktorit, të cilët edhe kur gjykata e apelit të jap vendimin përfundimtar, nuk do ta respektojnë. Pasi për ta, gjithë këto vite nuk ka ekzistuar reforma në drejtësi, ka ekzistuar vendimi non grata, por vetëm një realitet që prodhohet nga kuzhinat e pasura të gjirit të lalzit. Kjo tashmë dihet, por mjafton të shikohet sjellja e të gjitha shteteve dhe institucioneve ndërkombëtare në lidhje me opozitën për të mësuar logjikën legale se si duhet vepruar një institucion. Të gjitha shtetet njohin si legjitim grupin parlamentar të PD-s, meqë aktualisht palët në PD janë në një konflikt gjyqësor, por nga ana tjetër, ata nuk e njohin Fultorën si PD, pasi realisht nuk është, sepse Fultoria nuk është zgjedhur nga organet partiake, por nga forumet të përzgjedhura nga lart. Ky është një debat i njohur ku mund të ketë sa të duash elemente subjektive, pra që secili të mbrojë argumentin e tij. Megjithatë, si një subjekt juridik që është një parti politike, atëherë çdo institucion duhet të njohë vendimet përkatëse. Sjellja e sot me Ilirian Celibashit, u ka kërcënuar për mos regjistrimin e Partisë Demokratike si një institucion bazik i shtetit shqiptar, është një skandal. Nëse Ilirian Celibashi, i zhytur në një konflikt interesi për arsye të lidhjes familjare me Fatmir Mediun, do duhet të paktën t'i kërkojë gjykatës së apelit me shkresë zyrtare të vendosë urgjentisht se kush e përfaqëson PD-n, Enkelejt Alibeaj ose Sali Berisha. Ndryshe, zgjedhjet e 14 majit janë totalisht të kompromentuara, pasi kemi të bëjmë me një ndikim preferencial të një organi, i cili duhet të jetë thelbësori në periudhën zgjedhore. Aktualisht ka një vendim të shkallës së parë që është ai i Agron Zhukrit, që i ka bërë lëmsh gjërat, por të cilin e njohin vetëm mediat pranë Sali Berishës. Ilirian Celibashi, si kreu i Komisionit Shtetror të Zgjedhjeve, i cili merret pikërisht me aspektet shkresore të subjekteve zgjedhore, do duhet të mos kryej asnjë veprim procedural pa u zgjedhur konteksti ligjor brenda opozitës shqiptare, fare asnjë regjistrim, asnjë letër apo komisioner, pasi ndryshe, çdo vendim do të kondicionojë krejt ofertë zhvillimet politike të kontestit brenda opozitës, qoftë kjo edhe duke u drejtuar presidentit të Republikës, që nëse nuk zgjidhet nga gjykata e apelit, nuk do të ketë asnjë regjistrim partish apo kandidatësh në KQZ. Partia Demokratike është dukshëm një çështje e hapur, ka dy palë që kërkojnë të drejtën e përfaqësimit. Vetëm përfaqësuesit e Sali Berishës në media mendojnë pas një bazë se pjesa që Ali Beaj përfaqëson është pakic. Kundrazi, Sali Berisha është pakic sepse nuk ka as Këshillin Kombëtar, as kryesin, as grupin parlamentar, e ç'është më e rëndësishmja, degët e partisë. Por këtë e zgjedh gjykata, e derisa ta zgjedh, nuk ka as regjistrim, po as zgjedhje. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.